kërkojnë ndjes, po s'ka problem jo. Jam shumë i tronditur që ky brez i ri i politikanëve. Jam i lumtur që korruptuar të tronë. Më keq se çfarë them tani. Jam i lumtur për zgjedhjen që kanë bërë, kështu që kjo është një shenjë që jam i lumtur. Prandaj tani unë kam parë si voton për të kishte këta kandidatë. Unë kam parë komisionin Xhafa që në momentin e parë që kur u propozua dhe ishte një ide dhe nuk ishte konkret akoma. Në momentin që u propozua dhe u ngrit nga parlamenti, shikoi se çfarë ka në objektin e këtij, çfarë do bëj. Është një rrëmujë e madhe, një jam fjalë boshe ku nuk ka asnjë objektiv konkret se çfarë do rregullojnë në thelb. Sot qeveria i ka të gjitha instrumentat për të luftuar korrupsionin në sektor strategjik që ajo drejton. Brenda tatimeve, brenda sigurimeve shoqërore, në gjithë hipotekave, ku të mundet, ku ka sektor strategjik që ka korrupsion, që qytetarë shqiptar e ndjejnë dhe përjetojnë kurrizë të tyre, qeveria i ka të gjitha instrumentat për ta luftuar. I mungon vullneti. Pra po thuaj që SPAK dhe gjithë organet e tjera të drejtësisë që refuzohen kishin të drejtë. Patjetër që kanë drejt, jo vetëm aq. Po ky ishte një hap cilësor dhe i shumë pritur më në fund për të treguar një pavarësi midis institucioneve të drejtësisë dhe ekzekutivit. Nuk ka ekzekutiv në asnjë vend botës që nuk do të ketë kontroll drejtësinë. Jemi të flasim normalisht, bëjmë politik në çdo vend të botës. Pra, refuzim për ju është provë e pavarësisë pak. Është hapi parë. Nuk po them që është provë determinante që këta e kanë vendosur dhe nuk do ketë nuk ka tentativa për të pasur varësi nga qeveria. Unë po them gjë tjetër, që ky është një hap i parë dhe shumë i rëndësishëm. Ka organe drejtësisë të cilat janë në presion permanent qeverisë. Kemi ILD-n. Është një nga organet e reja drejtësisë, e cila është target i qeverisë për të ndryshuar. Unë po them që ILD-ja ka bërë maksimumin, them realist. Por të paktën deri në këtë moment ka treguar pavarësinë. Dhe është një nga institucionet që është target i qeverisë për ta pasur kontroll. Kërkon të ndryshoj KLSH-n, dhe është objektivi i shpallur i tyre për ndryshuar mënyrën se si funksionon KLSH-ja. Tani qeveria e gjithë këtë komision e ngriti me qëllimin e vetëm për të shtuar elementet dhe për të shtuar mundësinë për kontrollin e organeve drejtësisë. Ajo nuk bën gjën më themeltare të mundshme që ka detyrim një herë. E dini ju sot që nuk ka gjykata dhe nuk ka ambiente për gjyqtarët? E dini ju që gjykata e apelit nuk ka zyra ku të fusi gjyqtarët? Edhe sot është në 30% kapacitetit me gjyqtar. Po kur të vënë 79 gjyqtar, ku do i fusin? Dini që po kërkojnë të marrin ambiente me qira dhe nuk po gjejnë ambientet përshtatshme për të futur gjyqtarët për të bërë punën e tyre. Nuk ka salla, nuk ka vende prit, nuk ka ambiente për të bërë funksionimin normal. Këtë të bëj drejtësia, këtë të bëj qeveria, të japi, të investoj në infrastrukturë, sepse nuk ka mundësi që ti ta bësh gjyqtarin në bodrum. E dini gjyqtarët e apelit të Tiranës punojnë në bodrum apo? Kjo është qëllimi kryesor. Këtë duhet të bëjë qeveria. Është një qeveri që ka për zemër drejtësinë dhe ka për zemër qytetarët. Po këta nuk kanë për zemër as drejtësinë as qytetarët. Këta duhet ta kontrollojnë. E vetëm mënyrë për ta kontrolluar është për të vënë mekanizma kontrolli, edhe për të lënë që këto institucionet e drejtësisë të jenë të varura në mënyrë hierarkike nga ekzekutivi. Shikoj, duhen parë